Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren e dytë, e diel java 31 gjatë vitit. O hymë eja në ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdio Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni, krijues i lartë i dritës, që shfaq dritën e ditëve, që në zanafil blaton burimin e dritës së re të botës. Që na gjem urdhëron ditën t'ja lëshoj vendin mbrëmjes, derdhet kaosi i zi, lutjet me lot dëgjoji. Mendja e rënduar nga krimi, të mos mbes pa shpërblim të jetës, ndërsa asgjës mendon të përjetshme, veten e lidh pas fajesh. Të trokas në zemër të qiejve, të nxjerr çmimin jetëdhënës. Çdo dëm i le t'i shmangemi, çdo ligësie të pastrojmë. Jepna o atë plot drejtësi, dhe o birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, aleluja. Psalmi 110, Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, derisa t'i vërë miq të tu, shtroj për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtri nga Sioni, sundomi disa armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, as se si s'do të pendohet. Ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërmon mbretër i ditën e zemrimit të vet. Në udhtim ujë do të pi prej përrojit, prandaj larë do ta ngrej kokën. Lavdio Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time. Aleluja. Antifona e dytë. I kumtojmë mrekullitë e tuaj të falenderojmë o Zot. Psalmi 111, veprat e mëdha të Zotit. Me gjithë shpirt do ta lavdoj Zotin, në kuvendin e të drejtëve, në mbledhjen e tyre. Të mëdha janë veprat e hyjit për t'u shqyrtuar prej atyre që i duan. Stoli e shkëlqim është vepra e tij, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve. Unë ngre përmendore mrekullive të veta, i mëshirshëm e mëshirdhënës është Zoti, u jep ushqim atyre që e druajnë, kurse harron beslidhin e vet. Popullit të vet ja kumtoi fuqinë e veprave të veta, duke u adhuruar pronën e paganëve. Veprat e duarve të tij janë drejtësi e besnikëri, urdhërimet e tij janë të vërteta, të qëndrueshme në jetë të jetëve, të themeluara mbi të vërtetën e drejtësinë. Shpërblim i dha popullit të vet, beslidhin e vet e bëri të amshueshme. I shenjtë dhe i tmerrshëm është emri i tij, fillimi i dijes është frika e Zotit, janë të mençur të gjithë ata që veprojnë sipas saj. Lavdia e tij qëndron për amshim. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. I kumtojmë mrekullitë e tua e të falenderojmë o Zot. Antifona e tretë. Hyj mbretëron atij qoftë lavdia. Aleluja, aleluja. Kënga krahaso librin e zbulesës kapitulli 19, dasma e qengjit. Aleluja, shëlbim, lavdi dhe pushtet hyj ton. Sepse gjyqet e tia janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdëroni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e tij. Të gjithë ju që e droni të vegjël e të mëdhenj. Aleluja.
Aleluja, mbretëron Zoti. Hyji ynë i gjithë pushtetshmi, aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdia ti, aleluja. Aleluja, sepse erdhi dasma e qengjit. Gati është nusja e ti, aleluja. Lavdio atit e birit të shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Hyji mbretëron, ati qoft lavdia, aleluja, aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra e parë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli i parë, rreshta 3 deri 5. Qoftë bekuar hyji, ati i Zotit ton Jezu Krishtit, i cili na rilindi me anë të mëshirës së vet të madhe, në saje të ngjalljes prej të vdekurisht të Jezu Krishtit, për shpresën jetësore, për trashëgim të pashkatrueshëm, të panjoll e të pavyeshkshëm që e ruajti për ju në qiell, për ju që jeni të ruajtur me fuqinë e hyjit në saje të fesë, për shërbim që është gati të zbulohet në kohën e fundit. I bekuar jeti o Zot në lartësitë e qiellit. I bekuar jeti o Zot në lartësitë e qiellit. Ty të qoftë nderi dhe lavdia në shekuj. Në lartësitë e qiellit. Lavdio atit e birit të shpirtit shenjtë. I bekuar jeti o Zot në lartësitë e qiellit. Kënga ungjillore Magnificat, antifona. Duaje Zotin hyjin tënd me gjithë zemrën tënde, duaje të afërmin tënd por si vetveten, tjetër urdhër më të madh se këta nuk ka. Kënga e Virgjës së Lume sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me harej brohorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtore në vet të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rrëzoi prinsat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjell në mend mëshirën. Si u apo ati premtuar e tërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdio atit e birit të shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Duaje Zotin hyjin tënd me gjithë zemrën tënde, duaje të afërmin tënd por si vetveten, tjetër urdhër më të madh se këta nuk ka. Lutjet e besimtarve. Me zemra të gëzuara ti lutemi Zotit, i cili botën e krijoi, e ripërtriu me shëlbimin e vet dhe e përcjell me dashuri. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Të lavdërojmë o Zot i madh për fuqinë tënde me të cilën e krijove gjithësinë. Dhe për provanin tënde që shfaqet në jetën e njerëzve. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Nëpërmjet birit tënd, princit të paqes dhe ngadhnjyesit mbi vdekje. Lirona nga pikëllimi dhe frika. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Të gjithë atyre që e duan drejtësinë. Jepu mundësinë që të bashkëpunojnë në ndërtimin e një bote të re në paqe të vërtetë. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Ndihmo të shtypurit, liroj të burgosurit, ngushlloj të mirët, jepu bukë të uriturve, forcoj të dobtit. Në gjithë shka tregoje ngadhnimin e kryqit. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Birin tënd pas vdekjes dhe varrimit, mrekullisht e ringjallë në jetë dhe lavdi. Bëj që ata që vdiqën së bashku me të arrijnë në lumturitë e ti. Ripërtri o Zot veprat e dashurisë sate. Aty ynë që je në qiell, ushenj troftë emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi.
O Hy I gjithë pushtetshëm dhe I mëshirshëm, mirësia jote ndikon që besimtarët tu të mund të shërbejnë me denjësi. Bëj po të lutemi të arrijmë të premtimet e tua me nxitim në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekof, na ruajt prej çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.